I pranishëm në protestën e opozitës, mbajtur gjatë zhvillimit të samitit, zëvendës presidenti i Shoqatës Gazetarëve Europian, gazetari slovak Tibor Maca, ishte dëshmitar i sulmit ndaj liderit të Partisë Demokratike Sali Berisha. Ai thotë se opozita ishte në të drejtën e saj për të protestuar dhe e cilësoi të papranueshëm sulmi fizik ndaj Berishës. I was very close to this protest in the main square, close to the... Unë isha shumë pranë vendit ku mbajt protesta. Është e drejtë e opozitës që të protestoj dhe kritikoj qeverin. Nuk është gjë e mirë ajo që ndodhi, sepse nuk është në kulturën europiane që politikanët të goditen fizikisht. Ajo që ndodhi është një gjë e papëlqyeshme, nuk është një gjë e mirë. Po ashtu gazetari slovak thotë se është e papranueshme akti që kryeministri Rama ndërmori duke shembur prestigj resort, teksa ndodhet në vendin tonë me qëllim për të vëzhguar lirinë e medjave. Korrespondenti i televizionit më të madh slovak në Berlin përcolli mesazhin se media nuk duhet friksohet nga sillet e Ramës, të cilat i etiketoi si anti-europiane. This is not acceptable that one prime minister Është papranueshme që një kryeministër të merret me prishjet me ato të njerëzve që janë pronar medias, por edhe të njerëzve të zakonshëm. Kjo duhet trajtuar me kujdes dhe duhen sinjalizuar organizata ndërkombëtare të hetojnë se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Rama vjen shpesh në Bruxelles dhe ti drejtohen e ti kërkojnë llogari për ato që ka ndodhur këtu. Kjo është mënyra e duhur për t'u qasur këtij problemi. Në Europë është totalisht e papranueshme që politikanët apo një njeri me pushtet politik të shkojnë në mënyrë të tillë shkatorë ruese kundër një biznesi privat. Mesazhi që un kam është mos u friksoni nga Rama, sepse politikanët janë të përkohshëm, ndërsa media dhe gazetarët janë përgjithmonë. Media me punën e saj garanton demokracinë dhe kjo gjë nuk duhet të ndodhë. Korrespondenti i televizionit më të madh slovak në Berlin ndodhet në vendin tonë me qëllim evidentimin e problematikave që has media në raportimet e saj dhe pohon se ka vërtetuar vështirësitë më dha të saj për të raportuar të vërtetën.